Hej som bera, myslel prapa do meni video, a dimi knej. Par s'mi janis me qët video, i dini shkete në me bo. Apo, like, share, subscribe, pe kejta të sene. Më s'ta zgos ma shumë. Som bera, sot qa kom me bo një kamera testa ma jot, nëj kamerës, a nëj sani tjetër, po e keni po titlin, e keni po thumbnailin, është kamera testi i Samsungit Galaxy S21 Ultra. Kamerën e këtina sot kena me bo test. Edhe që ky telefon për momentin e ka kamerën më të mirë pikej telefonave tjerë. Ok, unë për shambull, për veti, mund pëlqen shumë Apple-i. Jom fani madh shumë i Apple-it, i Steve Jobs-it, i iPhone-it. iPhone-i shumë më pëlqen për përdorim, për thirrje, për social media për shembull, për këtë sana, adin për design iPhone-i më pëlqen. Amo që ky sen brut është Samsung S21 Ultra, bro. S21 Ultra. Që ky sen më doket ka hi këtë në lik të vetë. E ka bo një lik veç për veti. Nuk është normal, bro. Ky sen nuk është normal. Okej, nuk është i jamë, amo, nuk është normal. Kështu që po sot kena mja bo test kamerën. Kamerën e daj, ja u qes këtu nalë, diku ta është i në ekran një del sa megapiksel është, që të dy kamerat sa i ka. Nëse zgaboj që kjo është ja 8K, ja 4K, që kjo kamerë për para, që kjo e selfies është 4K. Kamerë selfie e 4K është, bruda. Nuk është normal, bro. Ky telefon për kamerë nuk është normal, besomni. Edhe, po, thjesht ashtë i lirisht mu i me thonë që ky telefon për momentin e ka kamerën matë mirë për i kej telefonave. Kështu që po, thashë jo me iPhone-in, une më sëmë thune adem iPhone-in, 11 Pro-ja, se qa pedi e kanë kamerën matë mirë, është rran nuk e kanë matë mirë. Për shamull, për qëtë punë cion që jem të e bo, për YouTube e për kësisane, Samsung është ma i mirë. Pse Samsungi ma i mirë se kur ti bon transfer me USB videot dalin kualitet qyshjan dhe thë, qyshjan telefona dhe kompjuter del me qatë kualitet mirë. Edhe për foto është qashtu, për iPhone për foto është qashtu, ama për video jo, se pi telefonit, pi iPhone-it, mi qitë kompjuter bruda, për shamull me USB nuk mund, edhe me mujt i qetë me një format, nëse mund edhe me USB mi bo transfer kompjuter, i qetë me një format që nuk është një volit shumë mjaft, ose i duhur për mi editu ato video në varët, në Sony Vegas, apo në Adobe Premiere, varët ku ti editoni. E për shamull, për iPhone du është mi që me iCloud, e problemi me iCloud është se kualiteti, kur ti qënë me internet prishët, ash më sëmë thuni, adem du është me pas internetin e mirë për me dal kualiteti mirë i iPhone-it aty në videove, do thët në kompjuter që ti mi editu. Është rëndë, se internetin e shpejt e kam, ama prapë se prapë nuk pëm delë. Nuk po mdalin videot, e kom provua dhe 11-in, brut, prap se prap. As iPhone 11-in dhe thët, si që ky sen, brut, nuk pe qetë kvalitetin. Kështu që, tash ti kena me testu këton, mdoket e murët vesh që ky telefon është baba për kamerë. Njerë tash ti këtu në kjerë, në kjerë kena me provu njerë kamerën e selfies dhe thët. Veç pak, se përban telefoni. Okej, ta shti jëm të ingjizu, jo me kamerën e përparme, po me selfie. Me selfie cam jëm të ingjizu ta shpër momentin edhe selfie cam i këthina është full HD 60fps. Full HD 60fps, edhe dishka intereson që është, edhe që kjo kamerë përpara dhe thët, edhe kamera përpara e ka blurin. A e një të evrejt që e ka fokusin, nëse zdi që shithu në ju, po një thëm blur. Dhe thët, mundet mu bo blur, që shumë qartë bro, shumë ekstrem fortë të dalë. Paramenon, nuk jo me kamerën e përparme, tash jo me selfie cam, full HD, 60fps të i gjizu. Ky sen brut nuk është normal, bruda, ky sen nuk është normal. Edhe diçka intereson që ka, për tret modi që shësh në iPhone e Samsung e këto në vane tjera brut, edhe këtu e ki. A më interesant, këtu e ki edhe në selfie mod, edhe kur jetu në gjizu selfie mod, këshërni tash. Okej, tash jëmë të inqizu me selfie portrait. Që për bjën tash të jëmë në selfie mode, amo e ki qatë farë portretin, zjeni të evrejt si fokus që pëbohat me mjegull. Hala do të jëmë me selfie, adin, nuk kom kalu të kamera e përparme, hala me selfie adhe këshirë farë kvalitete.
Ky sen brut nuk është normal. Bep ju boj që ky sen nuk është normal. Për YouTube brut që ky sen është fantazi. Shumë qarto ka del video ja kështu o doj. Ta shti kena me testu edhe kamerën për para. Edhe po zoomin e ka 100, dje e kena testu. Po s'kom ta shumë kohë se s'kom e pas edhe shumë që telefon këtu. Për mjë kalzu që edhe honën mund është më ngjizu me që telefon. Me 100 zoom. Ok, ti s'ki me hi fix në hona, pa dena më prap se prap mjoft është zoomi 100. Shumë bile. Ta shti kom e kalu me kamer për para, kështu me njizu, kom ju kalzit do fotët, do sene vane, ta shë kom i bo. Ok, Sombera, menoj që kem mjaft mjë vërtetuve që ky telefon kamera nuk e ka normal. Nëse edhe ju s'ma mërmenja që kini me pa kualitetin full kësojna, se s'kom shumë kohë unë që kjo video duhet me dal njësër edhe përshaton 4K60 fps, kom e bo render videon, po, ama është një problem që me shumë bitrate nuk kom e editu ose nuk kom e renderu qëtë video, po kam e kon bitrate i ullët, që pi bjen kam e kon me kualitet pak ma t'ullët, jo pak ma t'ullët, po gjysa, se nëse zgaboj që kjo telefon ingjizon me 47.000 bitrate, unë kom e bo render me 20.000 bitrate, që pi bjen gjysën e kualitetit kam e hu për shkak se renderin kom e bo unë ma pak, adin që me dal videoja për nesër, se për ndryshe zdel kjo video. Kështu që po Sombera, ta shem të ingjizu jo me selfie, po me front camera, mdo këtë është, nuk e di që shë ka jamin që e ka merë, po është zoomi nëse zgaboj është dikun 10, 20, po më kujtojt, mdo këtë zoomi 20 është. Më vjen shumë keqë që zmujta mjo au kalzua dhe atëfarë zoom 100, se foto duhet me qita dhe notën mjo au kalzua zoom 100 adin. Se sa e ka zoomin kështu notën, për du me thonë hanën që muni me kopë. Nejse, mështim që atë temë, është pak si ma fështir me kopë honën, po prapë se prapë, ma mërmenja që jeni të kuptu që zoomin nuk e ka normal që kjo kamerë. Kështu që pasën bera, që ka që ke për qëtë video, nësë ju ka përqy që ke video në sërën me bë like, share, subscribe, e komentoni me një video e për këtë video, kalzom një adoni me po alla video si që kjo, edhe pasën bera, ju du shumë, qa qa, ditën e mire bovshë, doko një trovo veç, trova dhe mikne, qa, bye bye!